A e ke provu ndonjëherë me e dash dika ma shumë se veten? Me e ndihmu edhe kur s'ke pas për vete. Me u lut për të çdo natë, me i fal gabimet që as vetes s'ja fale. E ke provu me i qëndru dikujt afër, kur gjithë kanë ikë? Me i qëndru dhe kur dhimte, me u ba i fort vetëm për mos me e hum. E pastaj, me të harru. Me të lanë sikur s'ka qanë njëherë. Me të kthy shpinën, me të lanë me fjalët e tua që të vrasin zemër. E ti me lot që s'ishe askush, sepse s'don m'u duk i dobt. Po, ajo dhimje nuk vet menjëherë, të vet ngadalë, ditë pas dite, kujtim mas kujtimi. Derisa nuk beson më as n'dashni, as n'njerëz, as në veten tane. Por prapë nuk e urren, sepse kur e ke dashtë me gjithë shpirt, urrejtje nuk ka vend. Ka vetëm një heshtje, që është vetmia, dhe një za në mendje që thotë, mos harro kush ke qenë, edhe pse të harruan.